Suedia mbështet integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Garancia e ishte dhënë zëvendës kryeministrit, njëkohësisht ministri i jashtëm Edmond Hagjinasto, gjatë vizitës në Stockholm nga homologu i tij suedez. Ministri Bildt tha se si mbështetje e përhershme e zgjerimit, Suedia dëshiron që të shohë të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor brenda Bashkimit Evropian. Bashkëpunimi në fushën energjetike, të shkëmbimit tregtar dhe të turizmit ishin gjithashtu në fokus të bisedimeve dypalëshe. Situata në Kosovë dhe ardhmja e përbashkët në Bashkimin Evropian e Prishtinës dhe Beogradit ishin gjithashtu temë bisedimeve. Ministri Hagjinasto mori mbështetje për integrimin e vendit dhe nga kryeparlamentari suedez Per Westerberg. Ai theksoi në takimin me kryediplomatin shqiptar se në kuadër të integrimit, për parlamentarët suedez është e rëndësishme që gjykatat shqiptare të jenë të pavarura dhe të vazhdojë të luftohet korrupsioni. Zoti Hagjinasto u takua në Suedi dhe me ministrin e tregtisë Eva Björling.